Pra sot është miratuar rezoluta me fuqishme kundër regjimit në Shqipëri, që nga koha e Enver Hoxhës, që nga koha e Enver Hoxhës, sot është miratuar me unanimitet të plot pas një kundërshtim nga përfaqësues të këtij forumi botëror, planetar, rezoluta në mbështetje të plot të opozitës shqiptare, të çdo opozitari të këtij vendi, të demokracisë, në emër tuaj të shpreh mirënjohjen më të pakufishme ndaj përfaqësuesve të këtij forumi botëror, të partive politike në këtë forum botëror, për këtë mbështetje të madhe që i dhanë opozitës shqiptare, për këtë dënim ekzemplar që i rezervuan narkodiktaturës së Tiranës. Mirënjohje të pakufishme ju, gra dhe burra të pamposhtur, që qëndruat si luaj të vërtet kundër këtij regjimi që sot ka marrë ndëshkimin me të rëndë historinë e Shqipërisë pas diktaturës së Enver Hoxhës, nderim të madh opozitës që sot ka garantuar mbështetjen më të madhe në tërë ekzistencën e saj.